Përse Ben Ahmetaj, në momentin kur foli dhe tha diçka, sipas atij ose sipas nesh, në momentin kur ti e hap kapakun e kësaj tenxhere, O, ora zgjidhni të gjitha. nardi jurist, ti e di shumë mirë, më mirë se ne. Arben Ahmeta sot nuk po hetohet për inceneratorët, po hetohet Për një gjë tjetër që s'ka lidhje me inceneratorët. Pastrim parash ku po i bëhet hetim pasurie. Pasurie. Atë punë që duhet ta kishte bërë inspektorati i lartë deklarin verifikim të pasurive dhe konflikt interesit. Është institucion atje, nuk e di a kanë dhënë me qira apo punon akoma. Jo, e lekë ti marrën ata, ti rishë hapën. Janë punë ata? Jo, në punë, punë. Ço di, sepse më me një batutë një ish kolegu tim që ishte. Nuk mendoj se kanë dhënë me qira se kanë vënë mirë zyrat. Ata janë punë siç ishte Ahmeta im. U tha se kanë dhënë me qira. Von e Berisë dhe e qellon thotë e marr e merr një nga këto të ile dhe kapariza papam dhe i thotë shiko thotë ke deklaruar këtu te formulari që për vitin tjetër do bësh 1 milion dollar. E tha, po, do t'i bëj 1 milion. Po si tha, po i kam ndërmend atë ti bëj ta, çfarë problemi keti? Po pse do? Do të thotë kaq kaq i skandalin incineratorit për shkak. Dhe ka një gjë. Se vetëm Ahmetaj duhet të tohet për pas. Jo, jo, aty është Rama Agaçi gjiknuri dhe kryesisht Velia, e aty pa hetuar Velia incinerator do se mbyllë. Po ti shkrep çohet do se merr çohet incineratorit ta djegit. Po. Fix. Po ka nuk ka hetim tjetër, nëse nuk merret në hetim ky zotri, ajo çështje është e kompromentuar në ekstrem. Nuk ka asnjë mënyrë tjetër. Pra, sepse ke kryeministrin, ke ministrat, ke të gjitha, dhe ajo është me firma, ajo është me nënshkrim ajo. Dhe më kujtoj tani ky LKPD-ja, i çon raportet te Vetingu, Vetingu bën raportet të tjera dhe herë pra nuk no, ata i së pranohet. Cili nga ata institucione ka më tepër ekspertizë dhe më tepër të drejtë? Ekspertizën kuvendi e ka besuar inspektoriatit. Sigurisht, pra punë ka ngritur. Edhe komision, po pra, edhe ka me ekspertizë, me financier, me ato çfarë kërkon ligji. Tani, edhe Komisioni Pavarore dhe Kolegji Posaçëm nuk e kanë ekspertizën e LPD-s. Nuk ka se si ta ke. Nuk e kanë. Por raportet e këtyre pas kanë fuqi më tepër se të atyre ekspertëve. Atë e shkrije këtë institucion fare. A mbyllim atë tani? Ose mbyllim këtë tjetër. Ose i besojmë raportet e atyre, se unë nuk besoj se LPD-ja është e malitzio. Jo, jo, si besojmë se ka ardhur nga një shtet tjetër. Jo, jo, jo. Çka jo, nuk e paskim bërë ne këtë. Dhe janë 150 punonjës.